Esa po ardhura. Melissa dhe shoqet e saj po ushtronin pliet e tyre të tubi i kërcimit, kur një vajzë e re mbriti në sallë. Që sot, në klasën tonë, do të jetë edhe Pipa, tha mësuese Twisty. Familia e saj sa po shpëngullur këtu, kështu që ma do mendja se do ta mirë prisni. Ua, sa të bukura i paska këpucët e baletit, përshpëriti Elia, ndërsa Anita ua kishte ngulur syt qafave të çorapeve me pika të Pipës. Edhe Melisës i pëlqyen, po ja që u bëca ziliqare. Ajo dëshironte shumë të kishte një fustan baleti si të Pipës. Esa po ardhura duke si balerin e vërtet. Gjatë mësimit, Melissa u ndje edhe më keq. Pipa ishte shumë e zonja në çdo drejtim. Ajo hidhej më shpejt e më lartë se Melissa dhe i dinte emrat e lëvizjeve në frëngjisht. Edhe flokët i kishte të mrekullueshëm. Më pëlqen shumë topuzi yt elegant, i tha gjithë entuziazëm mësuese Twisty. Atë mbrëmje, Melissa i mblodhi flokët topuz dhe preu një palë çorape të vjetra për të bërë qafa çorapesh, por prap nuk dukej si Pipa. Kur u përpoq të rrotullohej aq shpejt sa vajza e re, ra në dyshe me bum! Javën tjetër, Melissa kishte ditëlindjen dhe do të ftonte shoqet në shtëpinë e saj. Ajo u kishte thënë të gjitha vajzave të klasës përveç Pipës. "S'do të bëhemi kur shoqe," mendoi Melissa, duke parë Pipën se si rrotullohej gjithë hieshi. Pipa është e përkryer. Sa do të doja të isha si ajo? Shoqet e Melissës me zi prisnin të shkonin në shtëpinë e saj. "Unë do të sjell një film," tha Anita. "Unë do të sjell kokoshkat," shtoi Elia. Por habitë Melissës, Pipës i shkau një lot i vogël në përfaqe. "Sa do të doja të isha se ty, Melis," i tha ajo e mërzitur. Melissa u habit pa mas. Si mund të kishte zilije sa po ardhura? "Ti ke kaq shumë shoqe," tërhoqi hundët Pipa. "Kur ndërruam shtëpinë, shoqet e mia mbetën atje." Befas, Melissa e kuptoi se çfarë duhej të bënte. "A do të vishë edhe ti tek unë?" e pyeti ajo. "Do të më pëlqente shumë," ja ktheu Pipa. Kështu, atë natë, të gjitha vajzat u mblodhën së bashku, mblaqitën kokoshka dhe pan filma me balet. Më mirë, si ja kisha kaluar ndonjëherë. Zilia që ndjeja për Pipën ishte budallallëk, mendoi Melissa. "Është më mirë të jemi shoqe."